ka thonë Kurani kur fletë për vdekjen. Na ditë që vdiset, ke i madhi zotë shkohë. Vdekjen islam nuk do thotë zhduke për ershme. Te e thotë një jo besimtar. Te e thotë një që s'ka lexu asi rjesht nga feja. Te e thotë një person që s'ka lexu një faqe për pejgambert. Këtë e thot një person i cili s'është thellu asnjëherë në meditim logjik për sa i përket kësaj bote dhe botës tjetër. Kurse ai i cili është i thelluar në ato që na mësoi Zoti e kupton qartë nga Kurani i Pamlar që vdekje nuk do të thotë zhdukje. Vdekje do të thotë kalim nga një fazë në fazën tjetër, po fazën që le i humb gjitha. Dhe më miliarderi i kësaj dynjaje kur vjen me u largu nga kjo botë, asnjë grims, asnjë lek të vetëm nuk e merr. Kurse në gjennet, ty i tha, nuk vdesim ma, edhe nuk dënohemi këtu. Inna hadha, i thot pasaj, inna hadha, kjo që po të them, është fitoria e jashtëzakonshme. Madhe motër, të bega toft i madhi zot, çdo fitore, çdo gëzim, çdo haritje, quhet fitore mesatare ose e vogël. Gjëja më e madhe, gjëja më e bukur, gjëja më e shtrenjtë, që përmendet në Kur'an si kulmi i suksesit është fitosh gjennetin.